se do t'kem gjithë jetën. Më thuaj ti si t'jetoj se mua nuk di. Në vendin tim sot e vle, ana, kisha shku po më dhim se t'nana. Mua e mrin tem të anthe, s'di guzor. Me shpirtu falja, pishman su bona. Qani tu pana, se lëm të rrim, pa nuk e kam. Për ty do pi, për ty do qaj, për ty do vez, se vece s'kam faj, se me ty lak, unë e di e to i shumë pa. Një latu mirë, një përqafim, asë më të përstoja shpirtim, se me ty lak, unë e di jetoj shumë për, se me ty lak, unë e di jetoj shumë për. Ja, ky është momenti i duar të rokitjeve, faleminderit unik, faleminderit Kastriot, të zhvillojmë një fiset, vogël bashkë. Do ishtë nësë? Jo, ju të treni për balë, okay. Po unë ta reguloj pak, alargoj këtë. Se na do rendi që dukemi, të shihemi. Po nëse ju pëngon edhe këtu, largojeni. Knatësi shumë që patë mundësit, ju dhe zgjojmë. Unik, faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve për ftesën. Po kështu, faleminderit. Po me Unikën e kemi veçanë se nuk e kam pa që ka interpretu live në televizion më përpara. Dhe unë e faleminderit shumë që ka ardhur në radio televizionin 21, në emisionin 21 gradë, për të interpretuar muzikën e ti të veçantë. Dhe unë dua të filloj pikërisht me punën, me artin që ti kultivon. Të ka shkaktuar probleme fakti që nuk shikon për të krijuar art muzikor? Se dua të vëmë në pas që... Po, sigurisht. Gjithmonë ka mundësi dhe alternativa, njeriu duhet i gjej ato. Unë fillimisht falenderoj përsëri për ftesën, edhe njëkohësisht i përshëndes gjithë teleshikuesit e Radio Televizionit 21 dhe emisionit 21 gradë. Probleme nuk ka pas kështu probleme ndoshta që mujnë më mërzit ose më dekoraju që me vazhdu me artin. Ka pas, për une, me qenë se edhe studiaj, e kom studiu në fakt muzikën, kam pas probleme që unë nuk do t'i nuk i kisha quajtë probleme në veçanti, po në përgjithësi sepse mungesa që i kemi pas na i kanë krejt, pra mungesa e literaturës. Vetëm dalimi ka qenë edhe që ka ra ma shumë në sy, ose ka qenë ma theksuar sepse puna e mjetëve që punojnë studentat në zonësit me munges shikimi. Po për ndryshe problematika është e njejtë si e gjithve, dhe kjo nështë e ka pengu punën ma shumë edhe ka ronë sy ma shumë, gjo që nuk është dosht, sepse nuk është dosht me ronë sy, po ja, kështu janë... Po që ati bësh, tu ku jetojmë, kështu i kemi gjërat. Po. Me regula dhe ligje, të gjithë qytetarët e kiten jetë të barabartë. Po, jemi të barabartë, me regula dhe me ligje jemi të barabartë, dhe me thonë. Por, përshka këtë punës time, përshka kontakteve me njerës, edhe me personat më apsit kufizuara, nuk jemi të barabartë në praktik. Jo, në praktik jo. Si ta te kalojmë? Unik, si ta te i kalojmë? Me punë, me angazhem, edhe për të siguru vetë të mjetë. Na nuk dojmë, ne nuk kemi nevoj për në i trajtim veçantë psikologjik. Po pra. Bra, me punë, me mjetë adekuate për të punu. Nuk kemi, po, kushtet adekuate për të punu. Nuk ka nevoj trajtim psikologjik, ose diçka kështu trajtim këti trajtim veçantë kështu përshka ke problemit. Jo, jo, njërë absolute jo. Sepse na nuk... Do me thonë, trash sytë nështë ta nuk i kemi, i kemi ashtu qysh i kemi, qysh ka dorë zotina me lindë. Po, prapë. Por ndryshe nuk kemi na problem... Në fund të ditës është problem. Ja, në fund të ditës na njëjtë gjithë, lajmë njëjtë gjithë qëmi. Po, prapë. Njëjtë kemi lindë, njëjtë kemi me shku në botën e përtejme. Me qëllim për ta vën pak të qështje, folëm në fillim bisedës, e pjesa tjetër bisedës do tjetë për artin plotësisht.
përkundër të lashave që i përmende, që urojmë të zgjidhen nga institucionet kompetente edhe nga personat kompetent që kanë dorë diçka për të bërë. Na duhet kemi kujdes, sidomos na vetë, se çka dojmë me vun pa kur të përmendet kjo. Në pa nuk duhet me bë viktime, duhet me vun pa ta ndryshojmë mentalitetin. Kjo është aja që për i sabotën gjdo gjonë, jo vetëm pra mentaliteti i popullit tonë që është fatkecisht ka shkëndia të vogla ndryshimi, po duhet gogja shumë punë. Alo, duhet. Ani mirë, i përmendim dhe i sa të gjithim ato. Ishë pa dërë, nësë kemi plan të heqim dorë. Kastriot, qka ka ndryshu prej momentit fundit që ka qenë në 21 gradë? A ka ndo një gjithre? Kamermanat. Si kemi të njëjtit me herën e kaluar. Bak. Po as nuk është Asal Medina sonte. Po, vet. Janë një ndryshim shumë i madh. Ashtu. Çfarë ti? Unë këtu Nina për në mesin shpite me. Edhe ka rosti që këmdojnë intervjisa dhe në televizion e tjera, po si do mos familjarë të më thujnë ke full shumë mirë. Po del ma mirë një stenish. Po del ma mirë, përse dhe bre një stenish, po full ma mirë. Êshtë ta nështa ajo ndjesia, ku vedi ose kontakti me juve, komunikimi. Po zdi vetë një stenish që është ingrat ashtu. Është ingrat. Edhe ne ndjehemi rehat se në punën që e bëjmë për ditë. Kështu që ndjehemi dhe bashkë ndjehemi në këto që the. Unik, cili ka qenë rrugtimi ju deri tani shumë në muzikë? Na tregove që ke studiu muzikën, po në aspektin e interpretimit të muzikës? Dhe me thonë, rrugtimi... Në sferën e muzikës, a luan, a interpreton, ku, si... Po, pa problem. Unë ja, dhe me thonë, përgjësijem... e trajtoj vetën si muzikant, pra se une tash me hynë për detaje, une jam instrumentist, jam këngëtar, po për mës me zgjatë kështu, instrumentist e këngëtare, është trajtoj vetën si muzikant. Po. Edhe orkestrus. Orkestrus, sepse mundësit, tash për qatë njeri duhet ma shumë me luftu se mu anku, sepse mundësit i ka kriju teknologjia, mundësit hatashme, që më marrë edhe me punën e orkestrimit edhe të aranjimit. E qëfar është më letë të jesh? Këngtar, instrumentist, apo orkestrus? Po, unë muzikën e... Po, orkestrus është ma... Nështë ta ma... Me qenë se artisti gjithmonë... Artisti... Mendoj artisti që e dënë, edhe që e dënë thelbin e artit. Nështë ta kompozime është, sepse kompozime është një loj misionin vetë. Këngëtari, dhe me thonë, unë për shemë nuk e kom zgjedh për svit, që është majështise, me dëvërtet edhe është e shtirë, po është mision veti. Këngëtari e ka një dhunti, ja e për këndon. Po kompozitori ka tjera barra, ka tjera mendime në kokë dvetë, edhe është ma shumë mision. Do më zdo. A synon, Kastriot, a synon se cili këngëtar... Se tani, ndryshe flisni ju me kolegët tuaj, ndryshe flasim ne, ju diskutoni edhe privatisht, krejt hapur në tavolin, a synon se cili këngëtar që komponoj diçka, bëj diçka në këtë aspekt? Po, besoj që sidomos personat që kryjnë akademi muzikore, ose që kanë baza me një instrument tjetër, normal e kam pak ma letë me kompozu, po kompozimi është shumë ma i komplikum se sa këndimi. Pa doshtë, unë vetë jam këngëtar në doshta, po... E di edhe që shkon puna kompozimit, për ndryshe, unë i ki komponan shumë mirë. Kur je... Kokën e ka për me komponu. Tash, na jepë një informacion që ne tash do të ndjekim, tash ojmë për deri sa a i komponon. Kur je muzikant, ja dim vlerën gjdo gjoje, por nëse je këngëtor që e ki hobi, atëherë nuk me ndonë me ima fel, me ndonë për shemëll më dukte, më dukte të publiku. Na nuk e kemi problem me u duk, për shemëll, na që mirëmi ma shumë me komponim. Na e kemi problem me dalë, na e kemi, dhe me thonë, synim, me dalë mirë, dhe me thonë, prapavija me qenë regullë. Po edhe borën e ati këngëtore, për shemëll, nëse na bashkëpunoj me një këngëtore të atil që e përmenda, prap, na e kemi borën. Edhe nëse i del ati mirë, është përnime me rita i unë. Por nëse i del keq, është edhe mundët me qenë, 90% edhe fa i unë. Mirë kërë flasim kështu qiltër. Mirë, me qënëse po flasim kështu qiltër, për të dytë vlem pytja, qka nuk ju pëlqen
çka nuk ju pëlqen te audienca? Çka do të kishit dëshirë me ndryshu te audienca, pra te njerëzit që dëgjojnë muzikën, qoftë edhe kur ju dëgjojnë juve? Ndoshta trajtimi, trajtimi që bëhet, që nuk e di ku është foja, po ndoshta trajtimi që i bëhet një artisti, po gjithashtu edhe te na duhet me ndryshu ndoshta pak a shumë sjelljet ndaj publiku, ndoshta me qenë dy palet, se te na është, për një me, nuk, te na është një fenomen të pak të nënë që e kom vrejt, sepse unë flas gjithmonë në mëntem, që në gjdo rëmuj nuk ka ndodhë halo, si mas meje, me i pos fojet një ona e tjetra jo, ja të dytja e që kështu që një kosisht duhet me ndryshu të dy palet. Përveç saj, menoj që përveç mentalitetit normal, po pajtu në plëtsirë se është shumë i vërtit, nështa edhe respektin ndaj artista, si dhe mos jo vetëm artista funktor, për dhe instrumentist, edhe artit përgjësi, si dhe mos të këtë zhondri, për shamëll, nuk du të pa tider me insistu të një këngëtor, kënoj e qëtë kongës dhe kënoj e qëtë zhondrë se mu për pëlqen. Pse s'poknoni populore, ka para. Pa më parasu i zhdojnë një kongës. Dhe du të me këptu shpirtin e artistit. Përveç audiencës, dy palë du të me ndryshu edhe këngëtarët. Nën këngëtarit du të me ndëgju vetën mas pari, du të me bo që ato që e dënë. Jo ato që pa tjetër për shemë alë dënë një pjesë e publikut. Se ti nuk je vetë vetja në pjesë. Një person që nuk është vetë vetja, kur nuk mundet me posë sukses. Ka me orë gjithmonë prak dështimit. Në ashta është një pjesë ku ka ngritje, po nuk mundet me mojt atë ngritje në gjithmonë. Tema gjërë është kja, që kemi mundësi të diskutojmë për herë, se më intereson pikpamja e artistëve të ri në skenë, sepse ka ndryshu përshtypjet, bindjet, interesat, kërkesat, edhe naturisht këtë pyetje ju shtrojmë artistëve të gjeneratave të ndryshme, edhe për të vërejtur se ka po shkojmë si shoqëri, edhe po i plotësojmë kërkesat. Po mirë, unik se Kastirodin kemi pyetë herën e fundit, që ka matutje? Kush do tjetë Uniku pas disa vjetësh? Uniku vetëm ka ndërmend që vetëm e vazhdu me muzikë. Qka të është për mu bëhon, gjithësësi nuk do e leo pa e bëhon. Kështu nuk kam plan për shemëll në atë kuptimin, jo, kam e bëhë këto, pas taj këto, sepse nuk po i dijet për ime jetës. Po, e rëndësisht më është edhe qëllimi që unë kam e vazhdu me muzikë të në kohën. Ta përmendim do një artist të famshëm, muzikant të famshëm dhe të verber. Është një list jo fort e shkurt. Është një list jo fort e shkurt. Është të vërtet. Edhe të gjithën të nivellit më të lartë mund shumë. Po, është të vërtet. E kemi Stevie Wonder, e kemi Ray Charles, dhe më thonë, këta që janë më të famshëmit. Mirë, Uniku Këshini? Uniku Këshini, nështë anë botë jo, po këtu trajtojt në atë mënyrën e tilë që Stevie Wonder ose Ray Charles, a e artisti verbër. Kjo është kanceroze, kjo është katastrofë, dhe më thonë nuk... Më thonë qasja është e keqë. Qasja është shumë e keqë e gabune. Njeri dhëtë më trajtu në profesionin e ti, kur të trajtojsh dikën, tash këtë rast, Stevie Wonder muzikant, jo Stevie Wonder i verbëri. Kjo është, më thonë, kjo është, më thash, une senet e këqia ju japë cilësi, ju pëse ju japë une për janë, cilësi shumë brutale, se shumë është brutale, me të vërtet. Sepse, prej një opinioni, prej një fjale për kryot opinioni, për bëhen, pastaj gjonat mishmash edhe nuk... Po, është mirë që të flasim hapur, neve në mundon diskursi hapur. Po, pra. Kjo është thelbi i krejt këtyne të më thonë të këqia. Asë po foli se... Ska kuptim. Ose prejtët, ose kështu. Leti themi hapur të gjitha ashtu si që janë. Troq. Po, sigurisht. Minutat e kemi përfundu, për derisa ju bëni gati edhe një këngë, do të na këndonim, besoj. Po, okej. Unë po dalë në atë pjesën atje, ku e fillova ta përfundoj, ju ta më bëni gati që këngën finale dhe ju i thuni shikuesit natën e mirë. Falemderit që e ndët. Falemderit edhe juve edhe njëherë për stretë, njëherë për ftesën edhe
Se gjithë falimderimi asnjëherë nuk është i tepërt. Jo, faleminderit juve që keni ardhur. Okej, Qasti, për të thënë faleminderit përderisa bën gati si Kastrioti, ashtu edhe Uniku që të interpretojnë për para jush. Unë do t'ju them thjesht faleminderit që na ndoqët edhe sonte këtu në 21 grad. Do të kemi mundësin të takohemi sërish, mos harroni në emisionet tona ditore, në programet e Radio Televizionit 21 dhe domosdoshmërisht në 21 grad. Por, deri nesër mbrëma, ju rrini me Radio Televizionit 21 dhe Televizionit 21, programet shumë të për të ndjekur. Faleminderit shumë që na ndoqët edhe sonte, shihemi sërish, shijojeni këto minutat fundit të 21 gradë që të 5 gushtit me Kastriotin dhe Unikun, një tjetër këngë që ata sjellin pra tani në përmbylljet këtij programi. Natën e mirë. Oh, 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 oh